Mirëmbrëma të nderuar televizionistë, mirë se erdhët në emisionin Këndvështrim këtu në Adrianet Televizion. Në fokus të emisionit të sotëm është pikërisht ekonomia, situata ekonomike aktuale. Për diskutuar në lidhje me këtë, unë sot kam të ftuar ekonomistin dhe njëkohësisht koordinatorin në Partinë Demokratike, zotin Dritan Shano. Dhe Shano, mirë se erdhët në emisionin Këndvështrim. Mirëmbrëma, mirë se vi gjeta. Dhe Shano, do të përkalojmë direkt në temë. Shifrat tregojnë për një rënje konsumi. Çfarë tregon kjo gjë në efektin makro? E para njëherë, konsumi ka në 2 vitet e fundit ka pas shumë oscilacione, rënje, ngritje e më radh. 2015 më në fund mesatarja tregoi një rënje, sado e vogël përsëri rënje dhe për ekonominë tonë është lajm jo i mirë. Kjo tregon që ekonomia ka ndaluar. Profesionalisht ende nuk mund ta them që jemi në recesion të plot, por ekonomia shqiptare ka disa kohë që është në stagnacion. Nuk reagon ndaj nevojës, politikat e ndërmarra deri tani, domethënë nga qeveria, janë të tilla që nuk i japin ekonomisë ndonjë impuls për të reaguar. Dhe natyrisht që konsumi do bjerë, pra që kosa njerëzit kanë pasiguri, kanë frikë. Konsumi në ekonomi bie për shkak se çfarë është shumatorja e vendimarrjes të familjarëve. Dhe familjarët në kushtet kur nuk shikojnë një perspektivë, nuk kanë një rritje të besimit, apo një përmirësim të perspektivës së tyre, jo vetëm ekonomike, natyrisht do kursejnë. Konsumi bie në një vend si Shqipëria, që kjo është paradoksale, Shqipëria qëndron mbi 7 miliardë euro depozita. Nuk është se nuk ka para. Para ka. Por për një kombinacion rrethanash që ka të bëjë me besimin konsumator, ashtu edhe me psikologjik më shumë. Është efekt psikologjik, por ka të bëjë me një politikë shumë rigjide nga ana e bankave të nivelit të dytë, të cilat kanë stopuar kreditimin për gati një vit e diçka. Kreditimi gjithmonë e më tepër ngadalësohet. Edhe gjitha kjo, po ti bashkosh edhe performancën shumë të dobët të investimeve publike të qeverisë në 2 vjetët 2014-2015, çon pikërisht e kjo situatë me cilën ne u ndeshëm sot, dje, kur që shkaktari që kanë frenuar, kanë stopuar bankat në nivel të dytë që nuk japin kredi. Atëherë, kjo është një nga pyetjet më komplekse që mund të bëhet, sepse vendimarrja e një banke kur nuk mund të jetë me një element apo me dy element, ka disa shkaktarë. Unë hyja ta njerëz që gjithmonë e kam thënë dhe do vazhdoj të them që gjë e parë që ne duhet të zgjidhim në ekonominë tonë, që ka direkt efekte zinxhir në të gjithë ekonominë, është çështja e pronës. Në kushtet kur vazhdojnë ende procese administrative, regjistrimi, legalizimi e më radh, gjithmonë do kemi një situatë të paqartë. Nuk po diskutoj kompensimin e pronës së pronarëve, ajo është një faturë që buxheti i shtetit shqiptar do të duhet ta paguajë në vitet pra që kosa do duhet. Nuk po flas për këtë gjë. Po flas për situatën e cila prek fort titullin e pronësisë dhe garancinë mbi të. Po të marr një shembull, Maqedonia, e cila ka një situatë politike goxha më të acaruar se sa ne, ka një konflikt etnik goxha prezent në shtetin e vet, vetëm për shkak se titullin e pronësisë e ka të garantuar, thith investime më shumë se sa Shqipëria. Kjo është një tregus që të çon tek arsyetimi se sa rëndësi ka titulli i pronësisë, garancia e titullit të pronësisë për kreditimin në ekonomi. Kushti i dytë ose arsye e dytë mund të jenë, sikundër jam i bindur që janë ato bilancet e dyfishta dhe të trefishta, që kemi ne në ekonomi, pra që një bilanc i japim bankës, një bilanc i japim tatimeve dhe një bilanc i tregojmë vetes tonë. Të gjitha këto dy gjërat para, të shoqëruara edhe nga fakti që investimet publike nuk kanë performuar, pra nuk kanë dhënë atë sinjalin se ku duhet shkojë ekonomia, se roli i investimeve publike dy role ka, të facilitojë ekonominë dhe të japë një sinjal se ku duhet të ndërtojë projeksionin e vet. Të treja këto kanë munguar, dhe ky vend ka qëndron mbi 7 miliardë euro, të cilat nuk preken. Praktikisht ka një normë nga më të ultat në rajon të raportit kredi depozita, është diku ke 40%, 40% në mos, 49% në mos gaboj, sepse 3.9 miliardë euro janë kredia, 7 miliardë euro janë depozitat. A kemi të bëjmë një situatë oligopoli nga këtyre bankave? Mund ta thuash atë fjalë, unë i shoh ato si banka bursimi, më shumë se sa çdo gjë tjetër, sepse ato sido që të vi puna janë të vetmet ose nga ato të paktat biznese në Republikën e Shqipërisë, të cilat raportojnë fitim në fund të vitit.
dhe kjo më tregon mua që fitimi tyre vjen më shumë për shkak të komisioneve, të cilat nganjëherë dhe rriten pa kuptuar nga klientët, vijnë sidomos për nga investimi direkt i bankave të nivelit të dytë në bonat fesare. Ka abuzimi në fakt. Ne kemi institucione që duhet ta ruajnë konsumatorin shqiptar nga këto lloj situatash, por që më zhduket nuk e kanë bërë detyrën e tyre. Nuk funksionon, domethënë. Shpresoj të funksionojë më mirë më vonë. Reformat e timore, si ka ndikur, si pas jush? Dikush, bëjmë pak humor me të gjë, kapitali është frikacaku më i madhë. Në që se dëgjohet një zhurm diku, i pari që ikën nga dhoma është kapitali. Dhe natyrisht, në më thënë, në vitin 2015, në vitin 2016, nuk mund t'i drejtohesh biznesit me kërbaqin e shtetit, me atë parullën për ta formalizuar. Formalizimi është një proces e pare që zgjatë, dhe mbi të gjitha që bëhet dhe bazohet tek incentivat, tek motivimi i bizneseve që të mos qëndrojnë në situatë evazive apo të gënjejnë shtetin, por të shkojnë dhe të deklarojnë vetë. Unë e para njërë, domethënë me thënë të drejtën, nuk kam qejf ta quaj reformë siç e quajnë qeveria. Ajo nuk është reformë, ajo është një masë administrative që e pam të gjithë se çfarë ndodhi, dhe që përvetëse solli në skem disa biznese që ekzistonin më përpara, pra që ekonomia këtyre bizneseve të vëshën ja u merte, sepse nuk kanë ku shkojnë, do ta depozitojnë, do ta harxojnë, do ta prodhojnë e më radhë, shkaktoi, duke ju referuar të dhënave të vetë, drejtorisë tatimeve, 73.000 vende pune u humbën në atë vrull të madh të qeverisë drejtuar biznesit. Qeveria ndaloi, nëse e mbani mend, bile hoqi taksat për biznesin e vogël, në përgjigje edhe të një insistimi shumë të fortë nga opozitës për këtë çështje, por ditët e fundit, javët e fundit, është rindezur dëshira e qeverisë për të shkuar dhe për të kontaktuar përsëri biznesin me pyetjen pse të shulur xhiroja. Prapë kjo tregon qasjen e gabuar të qeverisë, e cila nuk mund të tasundoj biznesin, duhet i shërbej biznesit. Dhe pyetja që do të bënte qeveria është, ore si të ndihmoj unë që të rritet xhiroja? Jo pse të shulur xhiroja. Kjo është diferenca në qasje midis asaj që ka propozojmë neve si forcë politike në raport me biznesin dhe çfarë realisht bën qeveria. Natyrisht që kjo ka shkaktuar frenim në ekonomi në mënyrë kategorike, ka shkaktuar papunësi, absolutisht, papunësi e cila vrehet, është e dukshme. Kemi një papunësi që rritet në 17.7% në Mosgaboj, në totalin e vetë, nërkoj që për moshan që më intereson mua në mënyrë si ekonomist në mënyrë veçantë, 15-29 vjeç, të cilët duaj që të mërrojnë në Shqipëri, jo që të shkoj mendja vetëm për të ikur nga Shqipëria, kjo papunësi është në nivellet e frikshme alarmante, është 33.1%, që ka të regon njëherë është dy gjyra shumë të rëndësishme, një qasje në qeverisë në treg, e cila është një qasje etatiste, e gabuar që nuk shkon mirë me ekonominë e tregut, dhe aq më tepër me stadin e vdobët të zhvillimit që ka Shqipëria, dhe dy, që për mua është gjithaqe rëndësishme, kjo mua më tregon që struktura e ekonomisë shqiptare ka nevojë për një ndërhyrje shumë të thellë, si nga madhësia e firmës, fermës, ashtu dhe nga pikpamja e sektorëve që duhen mbështetur në mënyrë që ekonomia të fillojë të ndizet dhe të prodhojë. Ka nisur punë nga sjellësi tap. Çfarë pritet të ndryshojë kjo gjë për vendin tonë? Unë nuk mendoj se ka ndryshuar në një gjë në afat mesëm. Në afat gjatë nuk i dihet, marrveshjet gjithmonë rishikohen, mundësitë dhe oportunitetet që mund të ofrojë tregu shqiptar në krye të 10, 15, 20 vjetëve natyrshëm duhet të jenë të ndryshme nga ato që ne shikojmë dhe prekim me dorë sot. Por përveç investimit të tubave, investimit fizik në fjalë, i cili të shkaktoj disa efekte pozitive, por që janë mikroskopike në vetë vete, sepse është punësim shumë i lokalizuar, është një riptoke i cili përdoret në Shqipëri, unë nuk shoh të ketë efekte pozitive të menjëhershme. Përveç, bëhemi pjesë e një infrastrukture më të madhe se Shqipëria, kjo është shumë pozitive. Kjo të jep një peshë edhe gjeopolitike, nëse duan, gjërë që ne kemi humbur në këto vite, për shkak të, kur sa nuk ishte ndërhyrë Amerika në Kosovë, për shumull, ne kishim një peshë geopolitike. Ndërhyrë Amerika, pesha jonë, ra.
tashi është më mirë ta fitosh peshën politike përmes të reinvestimeve në ekonomi sesa përmes pjesëmarrjes në konflikte ose potencialit për të marrë pjesë në konflikte ose për të zgjidhur ato. Dhe ky është një nga ato investime që realisht i jep një peshë gjeopolitike Shqipërisë, por si kundërthash, këto gjëra ne do fillojmë të ndjejmë në afat mesëm dhe afat gjatë. Në këtë moment përveç kënaqësisë që më jep mua si ekonomist dhe si shqiptar, fillimi fort i punimeve të TAP-it, nuk pres që të ndodhin. Sigurisht, do ketë të punësuar besa. Absolutisht. Do ndikojë në punësim, por efekti do jetë minimal. Ndalim tek klima e investimeve të huaja. Ka një rënje apo jo? Ka një rënje prej 2 vjetësh gati. Nuk ka se si të ndodhin ndryshe. Ke një qeveri e cila performon në mënyrë arbitrare, arrogante. Pse them këtë gjë? Unë kam qenë 10 pjesë e qeverive dhe kujtoj momentet kur bëheshin buxhetet dhe paketa fiskale, ligje fiskale, ndërhyrje, rritje taksash, ulje taksash, modifikime, amendime. Gjithmonë ishte e këshillueshme dhe ja këshilloi kujtdo që ti marri një mendim biznesit. Jo të tallet në të, jo ta imponoj atë, dhe ta dëgjoj biznesin, sidoqoftë, sepse biznesi është kryesori, nuk është shteti kryesori. Biznesi është ekonomia, po nuk pati fitim biznesi, shteti është destinuar të dështoj. Dhe në këto 2 vjet, qeveria nuk e ka dëgjuar biznesin. Dhomat amerikane tregtisë, dhomat e tjera të tregtisë, gjithë këto shoqata të organizuar të biznesit e kanë shprehur qartazi këtë gjë. Kjo është njëra gjë. Vjet në maj, ndodhi për herë të parë në këto vite tranzicioni, që biznesi bëri një survej dhe doli dhe i tha qeverisë, na rezulton që ka rënë besimi i të gjithë investitorëve të huaj. Surveja është bërë nga FIAS, shoqata e investitorëve të huaj. Dhe besimi ndaj qeverisë ishte i pari që ishte i prekur fort. Dhe për këtë arsye ato largohen. Rritja e taksave na kanë nxjerrë jashtë loje. Nuk konkurrojmë dot në rajon. Automatikisht shkojnë në realitete më atraktive nga pikpamja e taksave. Ndryshimet e shpeshta ligjore në kodin fiskal, në mos gaboj kemi mbi 80 ndryshime në 2 vjet. E largojnë investitorin e huaj. Dhe aq më tepër klima e mbrapsht politike dhe ato skemat e partneriteteve publik-privat që investitorët i lexojnë me shumë më tepër lehtësi sesa njerëzit që rrinë në shtëpi, ka çuar në situata të pandeshura më parë në Shqipëri, ku ambasada amerikane i lajmëron investitorët amerikan që të mos vinë në Shqipëri, po ashtu e ndjekur nga ambasada gjermane. Po këtu po flasim për 2 nga fuqitë më të mëdha të botës, të cilat me siguri do preferojnë të shkojnë në vende të tjera vërdall. Dhe ne kemi humbur goxha pikë dhe goxha konkurrueshmëri pikërisht për shkak të veprës tonë qeverisëse dhe ligjvonëse. Ju faktikisht e përmendët pak më parë temi partneritet publik-privat, po përmendët shumë kohë të fundit. Apo zbatohet siç duhet? Unë mendoj që termi partneritet publik-privat është një gjetje e bukur për të treguar, për të mbuluar atë që unë e klasifikoj një çik më ndryshe, si prokurim të drejtë për drejtë. Ka një debat të madh midis koncesioneve të dhëna gjatë qeverisë së Partisë Demokratike dhe koncesioneve që po jep qeveria. Bile ka një tentativë naive, jo profesionale, që thot PD-ja dha 160 apo 230, diçka e tillë, ne do japim diku dhe 130, nuk ka rëndësi, numrat janë të parëndësishëm për mua. Nuk funksionon kështu. E para, koncesionet e dhëna në atë kohë, unë i përshëndes dhe i promovoj sot e kësaj dite. Dhe në qoftë qeveria shqiptare sot, e qeverisë nga sesë të bën atë gjë, unë do jemi pari që do të them bravo. Pse? Sepse ai lloj koncesioni fton investitorin e huaj të riskojë paranë vet. Kjo është gjëja kryesore. Ti i ofron atij kushtet lehtësuese ligjore dhe infrastrukturën dhe burimin natyror që ai do shfrytëzojë. Në rastin konkret, nuk po flasim për të lloj koncesioni. Ky lloj koncesioni, si kundër thash, mua më gjen gjithmonë dakord. Ne flasim për paratë mbledhura në buxhet, nga taksat e mia dhe tuat, e të gjithë sipërmarrjes, paratë të cilat i koncesionohen për periudhat të gjata kohe njerëzve në emrin e famshëm partneritet publik-privat. Kjo ka krijuar aq shqetësim, jo vetëm në krahun e opozitës edhe njerëzve që marrin vesh nga kjo punë në Shqipëri, por FMN-ja si rrallë ndonjëherë u shqetësua dhe u shpreh hapur që zotrinj, e para nuk vlerësojmë që keni kapacitetet e duhura për të marrë me këtë lloj koncesioni. E dyta, këto koncesione nuk kanë një cost benefit, pra një analizë të kosteve dhe përfitimeve. Dhe e treta, mendojmë që këto koncesione mund të afektojnë borxhin e jashtëm të Shqipërisë në afatgjatë. Këto janë shqetësime serioze,
dhe kam idenë që në parlament LSI-ja është duke ndërmarrë një nismë ligjore për t'i adresuar pikërisht të shqetësime të fondit monetar. Është prerë fatikisht shumë më thjeshtë. On, mos bëjmë shakara me gjëra. On, qeveria ka tentuar të nxisë investimet e huaja me dy ligje. Një ligj për investimet e huaja, një ligj për sektorin strategjik. I lexoj ato ligje, un kam qenë në 90-ën që merrem ato gjëra dhe më duket sikur mbas atyre ligjeve qëndron një listë përgati me emra dhe me persona që do përfitojnë nga atë çka ofron realisht ligji. Nuk është kështu që çohet përpara një ekonomi dhe që zhvillohet një ekonomi, sepse sikundër thash, ne kemi nevojë shumë madhe për investitorët e huaj. Dhe investitorët e huaj janë në lojën e ekonomisë së tregut prej 2-300 vjetësh përpara se sa të fillonim ne. Ekonomia jonë është 10 miliardë euro, është mikroskopike. Ne nuk kemi fuqi të përballemi ende dhe të investojmë. Edhe pse politikat tona deri tanishme kanë qenë të bazuara te skema e nxitjes konsumit, dhe më në fund e konsumi ra, na lan balt. Dhe ne do të largohemi këtyre lloj modeleve të zhvillimit, dhe t'i ofrohemi modeleve të zhvillimit që nxisin produktivitetin e kapitalit dhe të punës. Ndryshe ne i kemi sharruar degën ku jemi ulur. Kjo ka ndodhur që t'i kthehem pyetjes tuaj të parë në lidhje me konsumin. Gjërat janë të lidhura në ekonomi dhe siç po flasim, op, u lidhëm prapë me pikën e parë që prekam. Ndalim tek politika monetare. Kemi një rënje të normës bazë interesit. Jemi në nivelin historik, prej 1.5. A pritet të jap efektet e duhura? Nuk ka përdon efektet e duhura. Unë nuk mendoj se do japë efektet e duhura. Ku e bazon këtë? Sepse çka ka ndodhur? Banka e Shqipërisë ka të paktën 3 ose 4 vjet gati që po e ul normën e interesit. Me goxha shpejtësibile, kujtoj ulje normash interesi edhe 4 ose 5 herë në vit. Me iden për ta përdorur si një nga mekanizmat monetar në dispozicion të saj për të nxitur kreditimin. Kjo nuk ka ndodhur. Bankat e nivelit të dytë nuk i janë përgjigjur kësaj mase të ndërmarrë kësaj politike monetare të Bankës së Shqipërisë. Kështu që unë nuk besoj që ulja e re prej 0.25% nga 1.75 në 1.5 do arri atë që pretendon dhe pret Banka e Shqipërisë. Unë shpresoj gjithmonë dhe për të jam shprehur dhe në shtyp, që mos jetë kjo ajo mënyra e lezetshme për të kaluar në atë lehtësimin fiskal, atë quantitative easing që njifet në terminologjinë ekonomike, ose mos jetë kjo mënyra që t'i detyrojë shqiptarët t'i nxjerrin parat nga bankat, ato 7 miliardët që folëm, në mënyrë, sepse që ndodhë, kur ti shkon në interesa negative, i bie që do paguash ti para për të mbajtur parat në bankë, në formë komisioni. Dhe unë mendoj që shqiptari i varfër, që mezi i ka ato para atje, nuk është në gjendje të përballojë këtë gjë. Sepse ç'a ndodh? Kjo ndodh në Evropë. Sot është në Evropë, është një situatë kuazi normale. Por ama, jeta e individit në Evropë është aq e lidhur me bankën. Dhe shërbimet që banka i ofron janë aq shumë, saqë ai ja justifikon vetes të paguaj për të mbajtur paratë në bankë, kurse shqiptari është i varfër. Është realisht i varfër. Dhe nuk besoj se kjo do ndodhi, dhe unë nuk dua kurrësi që sistemi im i nivelit dytë të bankar të përballet me një shok, me një stres të tillë, sepse njerëzit do shkojnë do kërkojnë paranë. Shpresoj që këto gjëra, domethënë të jenë në atë që quhet në mirëbesim, në bona fede, dhe mos kenë idenë që ta shtyn popullin shqiptar apo individët familjar shqiptar drejt kësaj lloji sjellje. Ulja e interesave, më kujtohet një shprehje Einsteinit, e cili thotë që të bësh të njëjtin veprim dhe të presësh rezultate të ndryshme është pranë folisë, domethënë, është pranë çmendurisë. Lëshano, ne prekëm çështje të caktuara nga ekonomia, pikërisht ekonomia e vendit tonë. A kemi një rrugë zgjidhje për secilin? Po natyrisht që kemi një rrugë. Natyrisht që kemi një rrugë zgjidhje. Po ta kemi vënë re Partia Demokratike në mënyrë krejt pazakontë për një parti politike, ka rreth një vit e ca që diskuton pikërisht këto gjëra. Ka lançuar iniciativën e taksës shesht prej gati 6 muajsh. Për para kësaj, insistoi për biznesin e vogël, për atë pullën që do vjetë të xhami për të eliminuar pikërisht kontaktin me disë biznesit dhe inspektorit, është ku është ai momenti ku ndodh abuzimi, arbitrariteti e më radhë. Është një parti politike që ka, sikundër thash, gati një vit që i është drejtuar fort këtij alarmi të madh që ne kemi si forcë politike. Ky është alarm të ndaloj ekonomia, të ndaloj zemra e ekonomisë, kjo është evidente, vetëm një njerëz që e ka mendë diku tjetër nuk e shikon këtë gjë. Dhe atje mund të them që të gjitha departamentet e Partisë Demokratike në nivel politik dhe teknik
kanë punuar fort për të krijuar dhe për të prodhuar një program ekonomik, i cili u shpalos nga kryetari Basha dy javë më parë, një program ekonomik i cili implementimi, zbatimi i cilit realisht do ta kthej ekonominë, do ta ngjallë ekonominë shqiptare. Një, dhe e dyta do ta vendosi atë zhvillimin e saj në shina shumë më të qëndrueshme. Ai ka katër shtylla kryesore, ka sundimin e ligjit, atë që të gjithë shqiptarët ankojnë. Po kur te sundimi i ligjit hyn edhe ekzekutimi për sëmbari i buxhetit, jo mblidh ca të ardhura më pak e ca shpenzime më pak e mos bëj dhe investimet, është kompletimi i infrastrukturës, kjo ka një kuptim. Pse? Sepse ne kemi bërë investime për gjatë këtyre 25 vjetëve në infrastrukturë, por e kemi të pa kompletuar. Pra, që ekonomia të eci me një shpejtësi tjetër, me një shpejtësi më të madhe, e cila automatikisht shkakton kursim, qoftë në kohë, qoftë në kosto të tjera, ne duhet ta kompletojmë infrastrukturën, jo vetëm rrugore, atë atë energjetike, dhe atë digjitale. Një mbështetje direkte tek sipërmarrja. Si bëhet kjo? Kjo bëhet me gjithë ato paketë fiskale super lehtësuese dhe që fillon me taksat e 6-9% me rikthimin e saj, tani më ekuivalente me Malezi dhe me Maqedoninë në Mosgaboj. Apo ajo kësaj radhe nuk ka më hile, në thonjza. Në shkuptim. Në kuptimin që taksa e 6 është e 6 për të gjithë segmentin, mbi të ardhurat, mbi fitimin dhe mbi punën. Nuk ka qenë kështu. Nuk ka qenë kështu. Sigurisht shoqërore nuk ishin nuk trajtoheshin si taksë shesht më përpara. Ke të vëshën për ta nxitur konsumin, nuk i shpëtojmë dot, edhe pse unë jam anti-keynesian brenda vetes time, domethënë, nuk i shpëtojmë dot asaj, por për të nxitur konsumin të vëshoja shkon nga 20% në 15%. Kemi ndërhyrje tek çmimi i energjisë, tek pjesa që e ka shteti në dorë, jo ato që ka ERE në dorë, mos i ngatrojmë gjërat. Ne nuk tentojmë të hymë në territorin e ERE-s, që është një trup independente, por pjesa e TVSH-s është i takon qeverisë dhe neve do ulim atje. Sikundër nuk mund të pranojmë që në Shqipërinë e shekullit 21 të ketë njerëz që vdesin se nuk kanë të paguajnë faturën e ujit edhe të energjisë elektrike, dhe këtu ka një paketë që parashikon ndihmë direkte, financim të 200 kW për njerëzit që marrin ndihmë ekonomike dhe për të gjithë ata që kanë probleme edhe me përballimin e faturave të ujit. Tani dikush më tha, dhe kjo mua më ngjan një pyetje e mençur që do përgjigje. Por e tha, po edhe më përpara e kishit. Çka ka ndryshuar kësaj radhe? Ka ndryshuar pikërisht modeli i zhvillimit. Pra gjithë kjo paketë që folëm, gjithë ky zhvillim ekonomik, program zhvillimi ekonomik i ndërtuar mbi katër shtylla kryesore, nuk do i shërbej më modelit të zhvillimit të bazuar tek rritja e konsumit. Shqipëria nuk ka çfarë konsumi të rrisim më. Këta jemi. Kaq dyqane kemi, këto industri kemi, këto sektor kemi. Pra, gjithë modeli i zhvillimit zhvendoset nga ky fokus tek rritja e produktivitetit të kapitalit dhe të punës. Çka ka ndodhur me Shqipërinë? Kam dëshirë ta shtjelloj pak këtë gjë. Sigurisht do ishte interesant. Me Shqipërinë ka ndodhur kjo gjë. Domethënë, kemi rreth 4 faza zhvillimi, është njëfe, është nga sektori primar, bujqësia, për mbijetes, tek industria, manufaktura, tek avancimi teknologjik, inovacioni, dhe tek revolucioni i 4 që industrial që dëgjuam para nja 2 muajsh të flitej në Davos, që është një martesë midis digitales, bio fizikës, e më radhë, më radhë. Tani, ku jemi ne në gjithë të histori? Nëse dhe ne... Qëfar modeli e ndjekë? Ne jemi shkëputur nga bujqësia për mbijetesë, që në vitin 91. Unë kujtoj atyre që ne këshim gati 75% popullsisë në fshat. Dhe kjo popullsi lëvizi drejt qytetit. Por, nuk kemi arritur akoma ke stacionit dytë, që është industria dhe manufaktura. Pse? Sepse kjo është pikërisht ai modeli i zhvillimit ku ne duhet të rrisim produktivitetin e kapitalit, investimit dhe punës. Ne kemi ndaluar në mes të rrugës. Çfarë ndodhi? Ikëm nga bujqësia për mbijetesë, erdhëm në qytet, hapëm dyqanet, bëm ato investime në ekonomi që kërkonin minimumin e kapitalit dhe minimumin e njohurisë të punës, kulturës punës, arsimit profesional e me radhë. Kjo ndodhi. Fitimi shumë më i madh sepse ti vjen nga një situatë mbijetese realisht, domethënë. Dhe hop, ekonomia u rrit. Pra, unë këtë e klasifikoj si një sjellje prej një personi cili rri poshtë pemës dhe zgjat dorën dhe merr frutat. Dhe i ka mbaruar gjithë frutat që mund të kapte me dorë, pa u sforcuar. Ktu jemi ne.
tani na nevojitet që të ndërtojmë një shkallë, një stol, një mekanizëm tjetër që të hypim mbi të dhe fillojmë të marrim frutat që janë çik më lart. Dhe kjo është dallimi ose diferenca midis modelit të zhvillimit që nxit konsumin, mbaruan parat. S'ka më. Ëh? Dhe kësaj që nxit industrinë, ëh, kapitalin dhe punën. Kjo është diferenca. Dhe këtë po përpiqet të bëjë Partia Demokratike me propozimin e saj për ta realisht për ta modernizuar Shqipërinë, për t'i valorizuar çdo pikë djersë dhe çdo guxim të shqiptarit, këtu në mënyrë që ta bëjë atë konkurues me rajonin, sepse ne me vendet e rajonit do konkurrojmë, ne konkurrojmë dot as me Japoninë as me Gjermaninë. Ne me këto vende që kemi vërdall do konkurrojmë dhe rritja e konkurrueshmërisë natyrisht do sjellë edhe një përmirësim të klimës së biznesit, dhe një ekonomi më të madhe, sepse Partia Demokratike beson fort që është vetëm rritja ekonomike ajo që do rrisi punësimin, do rrisi prosperitetin dhe mirëqenien për shqiptarët dhe kështu do sjellë të ardhurat më të mëdha në buxhet për të investuar pastaj në punë publike që i nevojiten ekonomisë shqiptare. Me investimet e huaja? Investimet e huaja në momentin kur ti krijon një klim kaq konkurruese në sa i përket pjesës fiskale, garanton sundimin e ligjit. Që do të thonë edhe mos ta prekësh atë kodin fiskal 82 herë apo 83 herë brenda 2 vjetësh. E mëra, investimet e huaja i marrin këto sinjale dhe vinë me një herë. Natyrisht nuk do neglizhohet asgjë. Pra, është një shprehje që nuk do lihet gur pa lëvizur. Edhe nga pikpamja e diplomacisë ekonomike. Duhet një fushat informimi, besoj. Absolutisht. Por e para një herë, nëse keni vënë re, kryetari Basha është duke lëvizur në të gjithë Shqipërinë, dhe ai po takon familjet, po takon qytetarin, ai po takon ekonominë me dorën e vet dhe po e ndjen se si kërcet ekonomia, se si lëngon ekonomia. Fillimisht mbarojmë punë me njerëzit për të cilët kemi dalë dhe themi që duam të qeverisim, të shërbejmë, jo të sundojmë. Jo do bëj shtetë se zbën. Partia Demokratike nuk është e kësaj qasje. Partia Demokratike është e qasjes që do një shoqëri të fortë. Dhe politika është shërbim, nuk është sundim, nuk është arbitraritet. Këtë gjë po bën qeveria aktuale? Unë mendoj që qeveria aktuale është fort thellë në këtë qasje, është brenda genetikës së saj. Natyrisht, edhe një herë, unë gjithmonë e them të gjë, që Partia Demokratike në vite ka pas problematikat e veta. Po ato që janë problematika për Partinë Demokratike dhe që mund të jenë sfida për tu përmirësuar për Partinë Demokratike, janë gjendje natyrale për Partinë Socialiste. Sepse është një parti e majt që për herë të parë në 25 vjet tranzicion, në vitin 2013, shpalosi dhe tha taksa progresive. E majt. Më lejo të them që taksa progresive në këtë vend është vendosur vetëm mbi 12 ose 13 mijë njerëz, se cilët janë elita menaxheriale e këtij vendi, mendja e këtij vendi, janë ata njerëzit që realisht shtyn përpara progresin e këtij vendi, po përdor një fjalë të majt, fjalën progres, për parim, si të dëshironi. Dhe çfarë ndodhi? Ndodhi pikërisht ajo gjë. Ajo lufta e klasave që ne kemi pas njohur dikur u përkthye tek taksa progresive. Çfarë ndodh? Taksa progresive është edhe në Amerikë. Taksa progresive është edhe në Suedi. Taksa progresive është edhe në Francë. Okej? Okay? Por ama 1% e popullsisë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës sjell në buxhet 48% të buxhetit. Kurse në Shqipëri, këta 12-13 mijë fakirët, kulakët e rinj që i quaj unë, domethënë, sjellin apo sjellin 1-2% të buxhetit. Kështu që taksa progresive këtu, përveç se do ta godasësh atë klasë të mesme e cila mendon ndryshe nga ty dhe nuk ka turp të ta thotë që mendon ndryshe nga ty, nuk ka absolutisht asnjë lloj kuptimi, as ekonomik, as logjik, as financiar. Qofse mbajmë në skanër tre ministrit, financat, ekonominë dhe bujqësinë. Çfarë mund të themi? Çfarë probleme shpitet e tonë? Tani, problem kryesor për mendimin tim është financat, të cilat deri tani nuk kanë luajtur një rol, përveç se kanë ngarkuar ekonominë me taksa, pa arritur të vjelin prej saj. Domethënë, si të mund, kanë garantuar që ekonomia të vdesi. Në një kohë që duhet ishte e kundërta, që ta nxisësh ekonominë, nuk mund të ngarkosh ekonomisë një 200 kilsh në kurriz dhe të thuash vrapo si sprintier. Nuk e bën dot. Në këtë tentativë ekonomia shqiptare dhe shpirt. Dhe e pam. I intereson më një palë këtë? Unë mendoj që kjo ka të bëjë me dritshkurtësinë e qeverisë. Unë mendoj gjithashtu që kjo qeveria jonë e nderuar është qeveria më autodidakte që kemi patur neve në shumë vite. Unë bold them që në qeveri ka vetëm dy ekonomiste dhe njëra nga ato është ministre e mbrojtjes. Tani
duhet marr kur merr përsipër të qeverisësh duhet të dish se çfarë duhet bërë. Okej. Okay? Politikat ekonomike që ndjek qeveria sekondër thash ato ligjet për investime, apo për ato investime strategjike janë të tilla, të cilat kanë një klientel të qartë nga mbrapa, të përkthyer tek siç sigurisht thon public private partnership. Këto sinjale investimet e huaja i marrin dhe i lexojnë shumë kollaj. Sot në Shqipëri ka mjaft zyra avokatie, të cilat shërbejnë si sensorët kryesor të këtyre investimeve të huaja të interesuara që të vinë në Shqipëri. Sikundër mesazhin e parë që ata marrin e marrin nga bankat e nivelit të dytë. Dhe kur ata shohin që siç e lexojmë në të dy shifrat edhe sjelljen e bankave të nivelit të dytë, e lexojnë dhe një grup të investitorëve dhe thonë që kur bankat janë atje, nuk investojnë, atëherë çu duhet mua të afrohem ti vendi. Dhe çfarë ndodh? Ndodh që Aston Martin, një nga gigantët e automobilëve, fluturon mbi Shqipëri, na shef njëra kështu dhe shkon dalon në Maqedoni. Të lutem shumë. Në mes të sherrit politik, në mes të përgjimeve, në mes të ku diun se çfarë, domethënë. Pse? Sepse s'ka duhet prona, domethënë. Është prona dhe ata kanë një qartësi tjetër, ata nuk e prekin kodin fiskal. Domthon, një investitor i huaj këto të dy gjëra do. Do këtë lloj garancie, dhe që ne vazhdojmë të themi sot e kësaj ditë që prona nuk i shitet të huajit, se i huajit do ta marrë nga ngarkojnë krahët dhe i iki. Kemi logjik kolonialiste, kohës të qepës, okay? Dhe ndërkohë që tek pjesa fiskale është dukshëm pa qëndrueshmëria jonë. Ne tentojmë të bëjmë kështu ligje ad hoc, tentojmë të zgjidhim politika jonë fiskale e këtyre dy viteve, më kujton ato kapertonat e bicikletave që i vinim nga i pull se s'kishim ku të blinim karton të ri përpara 90-s. Ata kanë marrë një këshilltar, një profesor të nderuar, Hausmann, paguhet me paratë e Sorosit. Por ai është një njeri i cili ka një teori vetëm ekonomike, që çfarë thotë ajo teori ekonomike? Thotë që hajde të heqim pengesat e zhvillimit. I ngjan pak atë propozimi që ka bërë Partia Demokratike. Të heq pengesat e zhvillimit tek prona, tek mirëqeverisja, hiq pengesat e zhvillimit të infrastrukturës, pra kompletoj infrastrukturën. Hiq pengesat e zhvillimit tek kapitali fizik dhe njerëzor, on investo në teknologjitë e re dhe në arsimin profesional. Dhe hiq pengesat e zhvillimit tek sipërmarrja, duke i ulur taksa, duke çliruar këto më radh. Tani, ky njeri ofron pikërisht këtë pikpamje dhe është rasti tipik, kur ky është instrument dhe një njeriu po i dhe oklain, një njeri i caktuar fillon të i gjuan njerëzve në kokë me ato oklai, dhe një njeri tjetër merr dhe bën byrek me ato oklai. Donë, kjo është situata me politikat ekonomike dhe fiskale të qeverisë së sotme në Shqipëri. Ka marrë oklain dhe i bie me kërbash dynjas. Në fakt, është ajo ekonomi e cila e lanë baltë. Duke qenë se jeni koordinator kombëtar për diplomatike për çështjet ekonomike, cila do ishte gjëja e parë që do bëni direkt, domethënë, në çështje. Programi i zhvillimit ekonomik të vendit është i implementueshëm brenda 2 javëve, 1 muaj të parë në pjesën më të madhe të tij. On gjithë ajo paketë fiskale që ne propozojmë, gjithë ato masa të tjera që ne propozojmë. Gjë më emergjente domethënë. Ato kanë të bëjnë me alarmin dhe me detyrën institucionale dhe adetare të një partie politike. Ne kemi këtë alarm dhe duam ta përmbushim të detyrë një orë më parë, se ndryshe kaq larg pushadhës, kush është ajo parti politike që i hyn një ushtrim të tillë, që e para një herë është lëshuar dhe flet me ekonominë, që shifrat mos i marrin të manipuluara nga instati apo nga transparenca pik alë e qeverisë, por të flasim me njerëzit vetë dhe të arrijë të prodhojë një dokument i cili është atje i hapur për publikun, i cili do vazhdojë të përmirësohet deri kur të marrë formën e vet finale. Ne kemi alarm, nuk ka rrugë tjetër, Shqipëria apo zbrazet. Në Shqipëri po ngelim vetëm pleqt. Ne jemi një kombi i cili ishim 4 milion, jemi katër ndjesur në 2.7 milion. Ne jemi një kombi i cili nxjerr tepër njerëz. Ata 100.000 njerëz që ikën në azil në vitin 2015 kërkonin azil rrugët e Evropës, kanë dalë tepër në treg pikërisht nga politikat qeveritare të këtyre dy vjetëve. Si kishim dëgjuar më parë, mund të iknin njerëz, nuk diskutohet sepse gjithmonë ka një realitet më atraktiv se sa Shqipëria. Por ama 100.000 njerëz brenda një viti, kjo është e tmerrshme. Sinjali që vjen dhe këto janë shifra të dhëna në sportelin e ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës, janë 234.000 shqiptar, të cilët kanë mbushur dokumentat për green card. Ky është alarm për një parti politike adetare. Pra, po ti mbledhësh bashkë 100.000 dhe 234.000 janë 12% e popullsisë e cilat të ka dhënë ty sinjalin që unë do iki. Zotëri, nuk ke gjëm të rezi. Dhe ky është alarmi që ka Partia Demokratike dhe prandaj nxiton fort
për të dhënë vendin që i takon individet e sipërmarrjes dhe për të bërë prodhuar propozimin e vet. Po përmendet që në mazhrancën aktuale ka vetëm dy ekonomistë, ku njëra për të ekonomistë mbrojtje. Ai ka Partia Demokratike burime të nevojshme. Partia Ekonomike, Partia Demokratike sot, më falni, domethënë ka aq shumë ekonomistë dhe juristë saqë nuk do ta mendoja kurrë ndonjëherë që një parti në opozitë do të kishte. Qëllon që bëjmë muhabet ose diskutojmë me njerëz dhe i them që qeverinë ne në terma futbollistik po e përdor këtë gjë, në asnjë mënyrë në terma personale apo intelektual. Në qeverinë ne rrafim me ekipin e tretë. Nuk ka ekip të tretë në Partinë Demokratike, ne aty jemi të gjithë njësoj, si ata njerëz që kanë akumuluar një eksperiencë shumë madhe, si ato prurje të reja, të studiuar jashtë e më radh. Nuk un jam i çuditur. Un kam realisht që nga vjetori 90 që merrem me këto punë të politikës, të politikave publike e më radh, në një parti në opozitë un kurr nuk kam parë një afrim të një kocient inteligjence kaq të madh sesa tani në Partinë Demokratike. Sa më falenderoj që kisha më sa ngjësh. Na sjell një. Të ndërruar të shikues, ky ishte këndvështrim në televizion Adrianet. Ishim me ekonomistin Dritan Shamo, njëkohësisht koordinator i Partisë Demokratike për çështjet ekonomike. Unë do ta kem sërish në misionin e ardhshëm, bashkë, natë mirë.